Klara, për të qenë pak të qartë, kush protestojnë brëmë? Se pam që me njerë pas i donën rezultatet e para dhe kur nisën edhe ato projektimet për raundin e dytë, që pritet posi pas sondazheve Le Pen të ketë shumicën në parlament, duke i mundësuar që për erë të parë kjo partia ekstremit të djathë të jetë edhe në pushtet, dhe si pas projekcioneve, Alianca e Krautë Majt ka fituar mbi 30%, dhe treta është partia e Emmanuel Macron, që për sëri pritet të rirë rreth shifrave 20% edhe në raundin e dytë. Kush protestojnë brëmë, se shumë pak kënaj, dhe me thëmë pati shumë kënaj si dhe busqeshje edhe lot gëzimi të Krau i Le Pen, për pati edhe protesta, kush protestojnë? Protestoj pjesa më shëndoshë e shoqërisë franceze, e cila është në thelb antiraciste, është në thelb kundër vlerave të ekstremit të djatë. Duhet ta nënvizojmë që në Francë ka dy terma, opozit politike dhe armiq të Republikës. Pra, nga forcat progresiste në Francë, ekstremi i djathtë që është pasardhës i drejt për drejt i frontit popullor gjatë luftës së dytë botërore. Një parantez, kjo është dhe arsye që të majtë të bashkuan në frontin e ri popullor, pikërisht për të tërhequr ndjenjat antifashiste të francezve, dhe këta njerëz protestuan dje për të treguar që në asnjë mënyrë nuk do të lejojnë ekstremin e djathtë që të fitojë. E kuptova. Çfarë do të sjellë ky ndryshim, Klara? Pra nëse ne i besojmë projeksioneve që në raundin e parë rezultuan të tilla, pra nëse partia e Le Pen arrin të siguroj shumicën absolute madje në raundin e dytë, çfarë do të sjellë ky ndryshim? Se president vazhdon të jetë Macron dhe në djenin time, më korrigjo, vazhdon të drejtoj politikën e jashtme së pari dhe mbrojtjen. Pra, edhe nëse lufta ka qenë në fokus të fushatës, të Le Pen edhe të Macron, pra mbështetja për Ukrainën, do dërgojmë trupat përëndimit, ka thënë Macroni atje, vazhdon të dërgoj para, ndima, paketa me mjete ushtarake, prap Macron do të ketë nesër. Dhe me thënë asgjë nuk ndryshon në këtë aspekt. Po, nuk mund të themi që asgjë nuk ndryshon, sepse po të marim një për një të gjitha këto element me shumë rëndësi që ju i cituat. Por shumëll, në qoftë se ka disa, nëse do të vendoset për shumëll të qojnë ose të mos qojnë ushtarë. Po. Dakord, por ama në qoftë se do të vendoset për një shumë armatimesh, është Ministri i Mbrojtjes, është qeveria që vendosë. Do më thënë, në qoftë se nuk besoj, e them me bindje, nuk besoj që ekstremi i djathtë do të fitoj në Francë, sepse për dy arsye, ka një loj abstenimi shumë të madhë, nuk votojnë në përqindje të madhe francezët, sepse janë të zhgënjur nga politika, por në këto zgjedhje, pati një pjesëmarrje jashtëzakonisht të madhe në votime, e cila ka kaluar madje edhe përqindjen e të themi kur ishte ball për ball presidenti Chirac dhe Jean-Marie Le Pen. Atëherë, kësaj radhe ishte përqindja 67 edhe më shumë përqind e francezve shkua në vota, po më saroni që 20% nuk kanë votuar akoma. Dhe unë e kam parë personalisht këtë në vitin 1997 dhe ishte një surprizë e mrekullueshme sigurisht, kur i shikoj e këta njerëz që mobilizoheshin sikur të ishte, do më thonë, të kishtë ndodhur një katastrofë. Dhe jam e bindur që pjesa demokratike franceze do të mobilizohet dhe njerëzit më saroni kanë qënë shumica në pushime. Dhe din që në turin e parë nuk mund të votonin, por ama ka pasur edhe një numër të jashtëzakonshëm të prokurimeve, mbi 2 milion prokurime. Bile u krijua edhe një sit internet ku njerëzit shkonin, vinin emrin aty dhe në lagjen e tyre mund të shkonin të merrnin 10-20 prokurime dhe të votonin për ata që nuk ishin të pranishëm. Është diçka që nuk ka ndodhur më përpara në Francë. Pra, nuk mendoj që e djathta e ekstreme do të marri shumicën në parlament, në qoftë se do të jemi në të njëjtat shifra, ajo do të ketë qeverisjen e vendit,
Pra do të jetë ajo që quhet në Francë kohabitacion ose bashkëekzistencë e një partie që ka shumicën në parlament dhe presidentit që nuk e ka shumicën. E kuptoj, por jo shumicë absolute.